أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله نزجل فلن رحم صلوات السلامة بيغمبيرة عليه الصلاة والسلام يدرقهم تندروار الله إزالة موترا زوتي وبكوفت كودة يعني باتشا مشير على بكيمة زوتي تشوشن ميو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيابري بيوتيه بيتش نابيوسين شبش njerëzit që punojnë, kanë firmat të tyre, kanë biznese privat, është, dhe më thonë, duke pas parasysh se po na bjerë me nejtë shpesh me njerëz të tilë, edhe kom pasë i preokupan shumë ata të cilët e kanë frikë Allahun Gjeleshanuhu, fakti se a lejohet me marrë përqindje prej firmave ku ata marrin materiale. Dhe në thotë kështu ta bëj pyetjen që ta kuptoni mirë. Nëse unë jam mjeshtër i keramikave, i plakave, edhe shkoj, kam marveshje me filan firman, me filan lokalin që shet keramika apo plaka. Edhe, a im thot, nëse ti bjerë mishteri të unë, me blejt të unë keramik, unë ty t'ja përqindje për shambull 5% ose 10%, ty si mjeshtër që je i keramikës. Edhe tash unë e marë mishterin, a im thot, mishteri, hajde shkoj me zgjedhim dikun keramikat me ndonjë firmë, janë 10-15 firma. Edhe unë e qaj, i thamë hajde shkojmë të filoni se ja pështjeloj dyqysh ose i tregoj drejt, dikush i tregon drejt, dikush ja pështjelon, hajde filon firma, shkojmë se atje ja vlen me shku, i ka të mira, i ka të lira, atjere tjetë. Edhe shkoj aty edhe, i blena i zgjedh keramikat, i zoti i shpisë në këtë rast, zgjedh keramika, blen 1.000 euro, blen 2.000 euro, mund blej 5.000 euro, 10.000, nuk është më rëndësi. E ta shprejqë aty në 5.000 eurove, ose prejqë aty në 1.000 eurove, mos ta rriti shumë qmimin, mjeshtet keramikave, firma ja jep shamull 5%. Pi 1.000 eurove jep 50 euro, ose mund t'jep 100 euro. Mund t'jep tola, pare, ose jep material. Dhe më thonë, e i ka 50 euro, ose i ka 100 euro të mledhë në aty material, në kompjuter të firmës. Edhe tash kur ta merë këmi eshtri i keramikave një punë me materialin e vetë, qka banë këj ka veç atjet 200 euro, si kam ledhë 500 euro, se 1000 euro, se 2000, edhe merë me parët e veta punën, x punën, shkanë blenë keramika dhe lepak të qaj o firma, edhe do më thonë e merë në fakt pa pare se veç i ka të deponuar aty parët. Ndoshta e kuptuat paka shumë i denë se a lejohet me marë përqindje prej firmave nëse ti firmës i qenë mishteri. Kjo është njëjtë edhe tek bizneset e shitjeve së banesave. Nëse thot pronari i banesave që është ka ndërtu një kompleks banesor, thot nëse ti ma bjerë një mishteri, unë ty t'jap 3% të shumës për gjithshme. Edhe ti ja gjanë një mishteri, edhe në që dikush është interesuar me blej banes, ta ka hatrin të danë, ka besim të ti, edhe ti e mere qante aj pronari banesave, i kompleksit banesor, edhe aja shetë 70.000 euro, 80.000, 100.000, edhe ty ta e 3%, ose 5%, ose 2%, barët sa, ta se shumës përgjëshme. A lejohet kjo forma po jo, tash? A lejohet me abon kështu edhe me fitu parën këtë forma po jo? Neve themi se kjo e formë lejohet me disa kushte. Unë e jëmë shumë në nxarje të kësaj mesele dhe nuk po thamë që ndoshta i di kret ato dalavere që ka po zihen, mirë po me shumë mjeshtër, shumë firma kam pas punë për këtë mesele, më kanë pyt edhe këm shku jemi interesu edhe në për firma që japin këtë formë edhe dhe më thamë mendoj që e kam shumë të qartë meselen se qysh zihet kjo pazar në Kosovë, ose s'paku në Prizren. Themi parimisht se kjo gjë është e lejuar, por me kushte. është e lejuar nëse mishteris nuk i bëhet kur farë dame. Mishteris nuk i punan mas shpinës as mjeshtri që merë përqindje prej firmas, e as firma, këtë rast ai dyqani që shetë, na i përmenim keramikat, edhe tash po du me qëndru në qatë shambull ose banesat. Qysh, do më thonë, nuk i punojnë mas shpinës, këta dy mi bon hile mishteriut. Mishteriu e ka qmimin qmim, edhe në kratë mishteris
nuk përfiton firma e as mjeshtri. Dhe më thonë, dyqani keramikave nuk përfiton shtojc e as mjeshtri që ka qu deri te ai dyqan. Pra lejohet kjo me disa kushte. Kushti i parë, që më varët ka të bëjmë me dyqanin e keramikave. Ai mës me ashtu, mës me arrit çmimin. Mës me arrit çmimin. E kum, ka qu një firmash që punan me keramika, e ka qu një mështëri të X firma, të firma A. Të dyqani A, që shetë keramika. Edhe ta shaj, kure ka pa që ka arme këtë mjeshtrin, nëse ashtë metr katrori, kvadrati i keramikës 10 euro, kjo e din që du të mjadhon 10% mjeshtrit, ja ban këtë ras 11 euro keramikën, ja shtrejton keramikën. Qka për mja nëzër një hisë edhe ati, për mja nëzër një përfitim edhe ati mjeshtrit që e ka pru derit e dyqani A. Pra jo mja rritë qmimin, por dyqani A, mja maj qmimin e keramikës 10 euro normal, erdh une si mështëri erdha vetë, apo më soli mua një mjeshtër, deri tek dyqani A, mua nuk më rritë të qmimin, që ndronë qmimi 10 euro. Por, dyqani A, mjeshtrit të keramikës, ja jep prej hisës vetë, të përfitimit ja jep 5% ose 3% ose 10%. Nëse ai kam i fitu, dhe më thonë, 20 euro, më falni, 3 euro, 4 euro në metr katëror, 1 euro ja jep mjeshtrit, dyqani A. Unë si mishteri nuk hupi asgjë, shkova vet, apo shkova me mjeshtrin. Në këtë rast, na themi se ma mirë është me marrë një mjeshtër, që ai ka me të nërështë ju keramikat, edhe me shku bashkë të dyqani A, që ai le të përfitan, sidomos nëse ke të afër mos e diçka, edhe ka, se nëse ti shkon për vete, firma dyqani A, që ai dyqani që shet keramika, ai e mban atë përqindje për vete. Ma mirë le t'ja jep dikuj, që është i dapt një mjeshtër që nuk është shumë i pasur, ka nevojë për t'holla, ashtu kështu ti shkon marr 1000 euro, mall, le ti fiton ai 50 euro. Le ti fiton 50 euro. Ka rase kur mjeshtrit ta ulin atë përqindjen edhe i thot atij dyqanit shitësit në dyqanin A, i thot përqindjen tame, hekja, se e kam vla, e kam agj, e kam daj, edhe aja hek përqindjen qatë 50 euro, për shamull në 1000 euro, ose 30 euro në 1000 euro, kështu që bëhet këtë tolerimi. Pra, jo më uri qmimi dyqani A, me uri qmimin e keramikës, tek unë si mishteri, unë e me u dëmtu, por aj me i dhonë për hisës vetë, për fitimit vetë. Këto e bëjnë firmat për me afru sa ma shumë mjeshtër të këvedvetja atyre. Dyqanet e që shesin material, e bëjnë për me afru mjeshtër të firmave të vetja vetë. Me majtë sa ma shumë me pas mjeshtër, me një farforme me pas mështëri. Mirë, kjo kushti i parë, që mësë mjë bëtë dhe mësë mjë rritë shmimi mështërijut. Kushti i dytë që ka të bëjnë me atë mjeshtërin që ti ja ke besu punën, mjeshtërin e keramikës në këtë rast, i cili të qënë ty të ajë lokali që shetë keramika të dyqani A, e përmena kështu. Jalash kështu emrin. Nëse ti përkërkan X materialin, një material të caktuar, materialin më të mirë, materialin më të shtrejt, të lepakut, të izolimit, ftoft, në përbani, të keramikave të shtrejt, ose granita, ose mërmira problemi të është, të lëpë më të mirën. Ajo firma, dyqani A, nuk i ka ato, ky mjeshtri keramikës, për me marë përqindje me të qu ty të dyqani B, s'ka përqindje, s'ka marveshje me ta, ka veç me dyqanin A. Edhe qka bën ti, si mjeshtri, ki besin të mjeshtri keramikës. Edhe i të thot, adi qka, mos e merë ti që aton qka po e dan, hajde marim një zavendës tjetër, edhe kjo është i mirë, bile është maj mirë se sa aj ti që po e lypë. Edhe ta pështilon e sapin, të rren, dhe bëndalavere, vetëm ti me shku të dyqani A se a i ka përqindja tje. Edhe në këtë rast është haram. Sepse ta ka besu mishtëria ty, edhe me ty po vjen atje, okej, okay, ti po thu që është i mirë, është bile maj mirë, bile oj njëjtë, është anej, aji është spanjol, kjo është italian, aji është bulgar, kjo është indian, edhe ty ta pështjellën e sapin. Në këtë rast ti i ke besu ati mjeshtri, edhe po ngan, aji ty të ka mashtru vetëm për përqindjet vetën. Është haram kjo.
për atë firmë, për atë firmash, për atë mjeshtër është haram që ty për ta bën këtë dallavere. Pra po të rënë, po të nërën ty planin, vetëm për çka për interesat veta. Nëse është ai besnik që ty tia ke besu punën e keramikës, edhe i ke thonë për erë të Allahut, më që qështu, une po du qështu, qështu, edhe ai thotë, nuk ka, këj hajde shkojmë taj tjetëri, edhe pëse s'ka përqindje, ty dënë me një farforme, me të krypun, me të shërby, në mënyrë të dinitetshme, mës me keq përdor besimin që e ki ti taj mjeshtër. A nëse fillone me të bo dallavere për interes vetin, atëra jo është haram. Në këtë rast, pra, unë si mishteri, nuk kam kur farloje që ka bëjnë firma, dyqani që shet keramika, dyqani A që shet, edhe mjeshtri që e bën punën e dorës. S'kam kur far marveshje me ta, ata kanë marveshje. Unë i si mishteri, i kom besu mjeshtrit, mjeshtrit është taj që mundet me marrë në qaf mu, ose mundet me shërby me besnikri, me besu e shmëri. Pra ndaj i themi mjeshtrive, është e lejuar ju me marrë përqindje, por jo ajt dyqani që atje ka bo marveshje me ty, jo me ngrit qmimin. Keramikën e 10 euro, ma shqit 11 euro, 12 euro që ti me marrë përqindje. Leta jep firma, dyqani A, përqindjen prej fitimit vetë, jo mu me mdëmtu si mishteri. Edhe dyta, o ti mjeshtëri cili merësh me keramikë, ose me lyre, ose me fasadë, ose me ujë, ose me nëzemje, mos më bën mua viktim se unë ta kum besu punën. Nëse unë po lupi diçka që është ma mira, e dyqani A nuk ka, po ka dyqani B, mos më ndra mendjen me mqu të dyqani A veç për shkak se ti ki përqindje. Ani mërë përqindjen, unë muj me shku vetë, pa ty, aja petë ka ma shqit 10 euro keramikën, ma mirë përshkoj me ty, fito edhe ti diçka prej ati, ama më së mbën dallavere. Pra këto, janë kushtet të ndëruar vëllezër dhe motra, për ato firmat të cilat dojnë me marë përqindje, dhe më thonë në për dyqanët ku kanë ata marveshje, bashkëpunimi me ta. Na shojmë se shumica atyne kanë, nuk thamë se ai që marë përqindje, detyrimisht është dallavergji, jo, nuk thamë. Ai donë me përfitu edhe prej atyne, përfitone edhe prej meje. Mirë po, letë jeti sinqert me mua. Letë jeti sinqert me mua, mos marri çmimin dhe mos më mashtrojnë, mos më bëj hilën e material. Kjo është ajo që dua të ndaj apo ndava me juve për informacioneve dhe fetvave. Lutem Allahun që neve si mishteri edhe mjeshtrit po edhe firmat të na bëjë gjithë të sinqert edhe të punojmë me halal se pasha Zotin asgjë nuk kemi me marrë në varrët tona nga pasuria kësaj dunjaje përveç sinqeritetit, veprave të mira, adhurimeve dhe nënshtrimit ndaj Allahut. Zoti ju bekoftë ju ruajt. Shpresoj të kem qenë i qartë në ato që kam thënë. Allahu ju ruajt dhe ju bekoft, Zoti ju dhash bekati dhe mirësi në jetën tuaj. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.